Përshëndetje qytetar. Unë jam Jurgen Gjakova, studenti i Redi Muçit në Fakultetin Gjergj Minjera, edhe jam krenar që jam këtu sot përpara jush. Dua të flas për një problem që e kam parë shumë të tjerët, po jo dhe vetja ime, fatmirësisht. Problemi jonë është që ne kemi një polici shumë të keqe, një polici që na ka dhunuar, na ka coptuar, na ka futur brenda për arsye fare të dobta, na ka bën një detyrim paraqitje, një diçka. Dhe njoh shumë njerëz, sidomos shokët e mi që kemi qenë për protesta, që kanë përfunduar brenda 3 ditë për asnjë lloj arsye për asnjë lloj gjëje. Më vjen keq edhe për policat që detyrohen të bëjnë këto lloj gjërash me ato rroga minimale, me ato që nuk i paguajnë orët ekstra, edhe një problem tjetër që kanë që nuk din të na flasin, si njerëz, nuk kanë një lloj komunikimi shumë të qartë me ne. Jam krenar edhe i herë t'ju them që Lëvizja Bashkë është ajo që duhet të bëhet këtë vit. Jemi të gjithë së bashku, siç ishte protesta studentore para disa vitesh, edhe sot ju them faleminderit shumë dhe gjithë të mirat.